A dush me ta kallzu një prallë? Ma trego një prallë, gjyshi Ludo. Ish kon... Qysh e pat emnin ti apet? Hygi. Ish kon Hygi me një shoqe. Edhe kanë shku në mal. Tu shku në mal, ka qenë aty një shpi. Edhe atë shpi ka pas një qen. Edhe sa shkojshin te mali, ai qen ke bajk, vup, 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 vup. Po, edhe Hygi, si Hygi, gjithmonë u konë pak ma guximtare, dhe sa herë kalojke aty, ngucki qenin. Po një ditë, ai qeni, ka përcen gardhin edhe ju gjuhet Hygit edhe e han. Edhe Hygi ja nis me kajt. Edhe thirr mama, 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 ajo shoqja Hygit, Flora, ka hik, edhe ai qeni e han Hygin. Qa historia është kjo mo gjyshi Ludo tani me qene dhe me të ngrënë? Unë kujtova se do më tregoje ndonjë histori të bukur. Ua, sa qef të për të gjumë. A ngrohtë hongër, po se ka me pa gra. Po të më njek, o, që me gjyshin që shumë njek, që që shumë njek. Ai burri vetë tjetër ka, kjo tjetër ka. O, e lashtë, të Arditit janë rrova pelenat, i kish bo krejt me thonë. Të hongër karabia, i kish bo lom. Që ka me këtë janë rru. Për ndryshe krejt janë të flet, edhe Arditi mirë. Labinoti veç e kish bo pipi, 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 Labi. Qika jam sa vjet i ki. 3. Mashallah. Që të shpalun rolin në film. Zë gjyshi Ludo. Sa mirë, sa plakë e hishme. E ka majtë vetë, normal janë ma trasha plakat. Kjo dhe trupin e ka majtë, e ka majtë figurën, kushtrimi i rrin gati. Unë asaj temës si rrisha gati, edhe qashtu shkoj me migjën. E, 40 vjetë pa gru. 53 vjetë i ka, qa po do mi kallzu kësoj fëmis merë vesh. Po ty të të kallzu, po... Kallzoja naj prallë. Po s'po di shka mi kallzu. Po më trego një histori ti. E kallzo që ka me qenë. Po ma tregoj vetëm me qenë që ka pëshoj edhe... Nuk ishte histori e bukur fare. A të kallzu. Trishtushme o këtë shtu. Këtë si sa në trishtushme të kallzon. O mami Benitës, ajde mere të lutem. Qetësum fëmijë që qërë. Bo, a pe këshyr Big Brother me lokën? Po, a? E këqyru me plakën dejt na merr gjumi. Seriozisht? Dit për dit? Po, kur kena vakt. Kur keni vakt, po vakt keni sa dush pensionistat. Ja, shkojna, dalim ka pak. Dalim, a? A të pëlqen? A të ma shu që atë? A të flej? Unë i do marrë një lëmë. A burri pikshi... Nuk a shterë se kom pi shumë duhan. Duhan, po, duhan, ka pi, duhan. Duhan. Burri gjithmonë i ka ble duhan. A pe do shishën? A pe do shishën? Shqu zot çfarë fëmije. Së më pëdëraj. Që jepja që cucën? Më zë ma keq çfarë fëmije. Oh. S'durohem. Nuk ka iku, ku ika. Ika. O, kushtrim! Mama.